Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Shikues të nderuar, mirë se takohemi në emisionin e radhës nga seria e emisioneve margaritare të Ramazanit, të cilët përgatiten dhe emetohen enkas për besimtarët gjatë këtij muaji të bekuar, dhe të cilët shërbejnë si udhëzim dhe sqarim dhe lehtësim për plotësimin dhe realizimin e agjerimit në formën të mirë. Nuk ka dyshim që Allahu Gjelle Shanehu është ai që me diturinë e tij, urtësinë dhe fuqinë e tij, krijuesi i të gjitha krijesave. I krijoi melekët, i krijoi njerëzit, e gjenët, shtazët, qiellin, tokën, diellin, hënën, ditën, natën dhe çdo send që ne mund ta shohim. Pastaj dëshira Allahut Gjelle Shanehu ishte që në mes të krijesave apo disa nga krijesat të dallohen nga disa të tjera për shkak të vetive të tyre, për shkak të specifikave që i posedojnë. Pastaj njëra prej kohëve më të çmuara dhe më me vlerë që Zoti Gjelle Shanehu e ndalloi nga kohët tjera është muaji i shejt dhe muaji i bekuar i Ramazanit, i cili për shkak të veçorive të tij të shumta, mirësive të panumërta, dobive që u sjell besimtarëve, ofertës dhe infrastrukturës që e sjell me veti, dallon shumë nga ditët, muajt dhe vitet tjera. Andaj do të mundohemi së bashku që në këto pak minuta të shkurtër që i kemi në dispozicion të pasqyrojmë disa nga veçoritë më kryesore të këtij muaji. Muaji i shejt i Ramazanit të ndershëm besimtar dallon me atë se Zoti Gjelle Shanehu e bëri obligim agjerimin e tij. Agjerimi i muajit të Ramazanit është një detyrë parsore e domosdoshme, një farz, një borxh, një obligim të cilën duhet besimtari ta kryejë patjetër përderisa nuk posedon ndonjë arsyetim apo leje apo lirim nga ana edhe nga aspekti fetar. Thot Zoti Gjelle Shanehu, o ju të cilët keni besuar, agjerimi u është bërë juve obligim, ashtu siç ka qenë obligim edhe ndaj atyre që kanë qenë para jush, në mënyrë që të arrijeni dhe të bëheni më të devotshëm. Pastaj agjerimi i muajit të Ramazanit paraqet dhe është njëra ndër 5 shtyllat kryesore dhe elementare të fesë islame, mbi të cilat ngritet edhe ndërtohet edhe mbahet edhe qëndron fortifikata dhe ndërtesa e islamit të secilit person. Andaj thot pejgamberi alayhis salam se Islami ngritet edhe ndërtohet mbi 5 shtylla, e njëra prej tyre është agjerimi i muajit të Ramazanit. Andaj, shpesh herë mund të keq kuptohet se mos agjerimi i muajit të Ramazanit pa ndonjë arsye të justifikueshme është diçka e thjeshtë, ndonjë mëkat i vogël, por nga kjo që dëgjuam të ndershëm besimtar, mos agjerimi i muajit të shejt të Ramazanit është një padrejsi dhe zullum i madh që njeriu mund t'ia bëjë vetes së tij, dhe në anën tjetër është një ndër mëkatet më të mëdha, e cila ndoshta vë në pikpyetje dhe dyshim edhe imanin edhe besimin e muslimanit. Pastaj të ndershëm besimtar, ata të cilët e agjerojnë muajin e Ramazanit, le ta dinë se janë duke e plotësuar një prej shtyllave elementare të fesë, ndërsa ata të cilët nuk e agjerojnë muajin e Ramazanit pa patur arsye të lejueshme, le ta dinë se janë duke e shkelur, janë duke e thyer dhe rënuar një ndër shtyllat më elementare të Islamit. Muaji i shejt i Ramazanit të ndershëm besimtar dallon edhe me atë se në këtë muaj është zbritur një prej librave më të shenjtë, një prej misioneve edhe mesazheve të fundit edhe më të zgjedhura hyjnore nga ana e Zotit Gjelle Shanehu përderi tek njerëzit në tokë. Është fjala për librin e Zotit Gjelle Shanehu, Kur'anin familjar, i cili është përzgjedhur që të zbrit dhe të ju shpallet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë muaj të shenjtë. Madje madhështore është se jo vetëm është përzgjedh libri më i dalluar që të zbret në muajin e Ramazanit, por kemi edhe disa përzgjedhje tjera kur zbritja edhe shpallja e këtij libri të shenjtë bëhet përmes melekut, përmes melaqes më të përzgjedhur nga ana e Zotit Gjelle Shanehu, Gjibrilit alayhis salam. Pastaj Kurani pi u zbritet edhe pi zbret një personi i cili është më i zgjedhur, Muhamedit alayhis salam,
po zbret në muajin Ramazan, muajin më të përzgjedhur, gjithashtu po zbret në natën më të përzgjedhur të këtij muaji, natën e Kadrit, gjithashtu po i zbret umetit më të përzgjedhur, umetit musliman, gjithashtu po zbret me misionin e tij më të përzgjedhur që ka thënë Zoti xhaleshanehu hudal linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, e që është domethënë Kurani udhëzim për njerëzit dhe provë e qartë për udhëheqje, si dhe kriter dallues mes të mirës dhe jo të mirës, të drejtës dhe jo të drejtës. Andaj të ndershëm besimtar, a thua vallë cilat janë raportet dhe sjelljet tona ndaj këtij Kurani, këtij libri të shenjtë, në këtë muaj të shenjtë? A thua vallë janë edhe sjelljet tona të përzgjedhura, edhe raportet tona më të mira ndaj këtij muaji dhe ndaj këtij libri të Allahut xhaleshanehu? Pastaj të ndershëm besimtar, muaji në Ramazan e dallon nga të tjerët ajo se në këtë muaj ndodhin gjëra të pazakonta, gjëra të cilat nuk ndodhin ndonjëherë para apo pas tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se qysh në natën e parë kur vjen muaji i shenjtë i Ramazanit, djajët edhe shejtanët edhe e gjinët e rebeluar lidhen edhe prangohen, me që kufizohet mundësia e tyre e ndikimit tek muslimanët. Pastaj thot mbyllen dyert e xhehenemit dhe nuk hapet asnjëra prej tyre. Pra me një fjalë mbyllen mundësitë e veprimit të veprave të këqija nga të gjitha anët. Thot pastaj pejgamberi alayhis salam, hapen dyert e xhenetit dhe nuk mbyllet asnjëra prej tyre gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Pra hapen mundësitë e veprave të mira, hapen mundësitë edhe lehtësimet për të shkuar në xhenet nga cila derë do që është e mundur. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam se një thirrës për çdo nat thret, o kërkuas, o lakmuas i të mirës edhe i të drejtës, nxito dhe shpejto se ka ardhur koha jote, si dhe o lakmuas edhe o kërkuas i të keqes, i asaj që nuk është e mirë, mjaftohu edhe ndërprehu edhe ngadalsohu, edhe jepi fund edhe stopohu nga të gjitha ato, sepse koha është e ytje, shansa dhe rasti më i volitshëm është për ty që të pendohesh, të kthehesh edhe të mjaftohesh nga të këqija që ke bë. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Zoti xhaleshanehu për çdo nat nxjerr dhe shpëton edhe amniston nga zjarri i xhehenemit numër të madh të njerëzve, andaj e lutemi Zotin që të jemi edhe ne prej atyre që Zoti xhaleshanehu i fal. Muaji i Ramazanit të ndershëm besimtar shquhet edhe me atë se është muaji i falënderimit, muaji i dhikrit, përmendjes së Zotit xhaleshanehu, si dhe është muaji i lutjeve, shpeshtimit të tyre dhe i pranimit të lutjeve. Thot Allahu xhaleshanehu në vazhdën e ajeteve të agjerimit, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Nëse robërit e mi të pyesin ty për mua, un jam afër, i dëgjoj dhe i pranoj lutjet e lutësit kur ai më lutet. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se për çdo besimtar, për çdo musliman, për çdo rob të Allahut xhaleshanehu ka lutje të pranuar nga ana e Allahut xhaleshanehu në këtë muaj. Gjithashtu ka thënë se 3 personave nuk ju refuzohen lutjet, e në mesin e tyre është edhe agjëruesi derisa të bëj iftar. Andaj të ndershëm besimtar, është muaji edhe është sezoni më i përshtatshëm që ne t'i shtojmë edhe të jemi shumë lidhje me Allahun xhaleshanehu, duke ju lutur atij me përkushtim edhe me bindje dhe me sinqeritet për falje edhe për shtim të veprave të mira. Muaji i Ramazanit gjithashtu karakterizohet me atë se është muaji edhe shansa e cila e pastron edhe liron besimtarin nga barra dhe ngarkesa e mëkateve dhe punëve të liga. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se 5 namazet, xumaja deri në xuman tjetër, Ramazani deri në Ramazanin tjetër, janë pastrues edhe fshihës të mëkateve që bëhen mes tyre nëse braktisën mëkate të mëdha. Gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që është më i njohur lidhje me Ramazanin, men sama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ai që agjeron muajin e shenjtë të Ramazanit me besim të plot në obligueshmërinë e tij nga ana e Zotit xhaleshanehu, si dhe me sinqeritet të plot në shpresimin e shpërblimit prej Allahu subhanahu wa taala, do t'ju falen mëkatet e tij. Pastaj muaji i shenjtë i Ramazanit apo agjerimi i Ramazanit jo vetëm që ndikon në lirimin dhe pastrimin e besimtarëve nga mëkatet e tyre, por gjithashtu ndikon në shtimin edhe ngritjen e gradave dhe pozitave të tyre në këtë botë dhe në botën tjetër. Ngjarja që e transmeton Ebu Hurajra
lidhje me dy persona të cilët kishin ardhur deri tek pejgamberi alayhis salam, të cilët e pranuan Islamin për një herë dhe vazhduan në përpjekjet e tyre për vepra të mira. Njëri prej tyre përpiqej vazhdimisht aq shumë, më shumë se tjetri derisa shkoi në luftë edhe ra dëshmor, kurse tjetri jetoi dhe azgjati Allahu ymrin të jetojë edhe një vit pas tij. Talha ibn Ubaydillah e transmeton dhe thotë se kam pa një ëndër kur para derës xhenetit po i takoi këta dy persona dhe ai personi i cili kishte vdekur ishte së bashku me personin i cili kishte vdekur më vonë se ai i cili kishte rënë në luftë. Thot doli prej xhenetit një person, një melek apo një krijesë e Zotit xhaleshanehu, edhe e mori personin i cili nuk kishte vdekur në luftë, i cili kishte vdekur një vit më vonë se ai pari dhe shtini të parin në xhenet. Pastaj doli dhe e mur ato i cili kishte vdekur edhe përpiqej më shumë, kishte vdekur në luftë, e mur edhe shtini të dytën në xhenet. Pastaj doli dhe i tha Talha se ty ende nuk të ka ardhur koha për me hinë në xhenet. Talha ibn Ubaydillah u kthy te shokët e vet, te sahabët e pejgamberit alayhis salam kur u zgju prej gjumit, edhe po i tregon këtë ngjarje interesante, edhe të gjithë ata metën të mahnitur se pse personi i cili kishte vdekur në luftë si dëshmor, edhe i cili ishte përpjekur shumë me vepra të mira, hinin në xhenet më vonë edhe i dyti nga personi tjetër. Pejgamberi alayhis salam kur e dëgjoi këtë tha se prej cilit po çuditeni apo çuditeni pe këtij personi të dytë. Tha dëgjoni se largësia mes tyre në xhenet është sa largësia mes qiellit edhe tokës, për arsye se ky personi i cili ka jetuar një vit pas personit të parë, ka falur sa namaze, si dhe e ka agjëruar muajin e shejtë Ramazanit dhe me këtë e ka arritur gradin edhe pozitën e lartë në xhenet. Muaji i Ramazanit të ndershëm besimtar dallon gjithashtu me atë se shpërblimi i tina është më i madh se shpërblimi i çdo vepre të mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se cila vepër e birit të Ademit shpërblehet nga 10 deri në 700 fish, ndërsa pastaj citon fjalën e Allahut xhaleshanehu ku ka thënë përveç agjerimit, agjerimi është imi dhe vetëm unë shpërblej për të, nga se robi im e lën edhe e braktis dëshirat e tij edhe e braktis ushqimin. Andaj të jemi të kujdesshëm edhe ne që të arrijmë shpërblimin e madh që ka agjerimi në këtë muaj të shejtë Ramazanit. Agjerimi të ndershëm besimtar gjithashtu i Ramazanit është mburoj që e shpëton edhe mbron besimtarin në këtë botë nga sfidat, nga dëshirat dhe nga pasionet e epshet e pa rregullta dhe të kota, gjithashtu e mbron nga kurthet e djallit të mallkuar, kurse në botën tjetër e mbron edhe është mburoj nga zjarri i xhehenemit. Këto ishin vetëm disa nga veçoritë e këtij muaji të bekuar, me shpresë se sadopak ka lënë gjurmë në zemrat tona, duke e lutur Allahun e Mëshirshëm që të na lehtësoj plotësimin dhe realizimin e plotë të agjerimit të muajit të shejtë Ramazanit, pastaj të na pranoj atë nga ne, nga ju dhe ka të gjithë besimtarët. Vërtet Allahu xhaleshanu është ai i cili ka fuqi dhe mundësi për çdo gjë. Ju lëm në mëshirën e Zotit xhaleshanehu në këto qaste të bekuara, Allahu a pranoft agjerimin.